Drejtori i Buqësisë në Lezhë Ndos Leshi është prononcuar për mediat për të sensibilizuar qytetarët në lidhje me alarmin e sëmundjes lija, të titulluar në gjuhën popullore, e cila është përhapur pak kohë më parë në disa vende të rajonit tonë. Me urdhër të Ministrisë së Buqësisë, ai u bën thirrje të gjithë fermerëve, qytetarëve, të kenë kujdes të veçantë ndaj trajnimit të kafshëve dhe në rast sa ato hasin në shenja të kësaj sëmundje, e cila sipas tij është e dukshme, të komunikojnë me veterinarët e zonës, me inspektorët e AKU-s si dhe të Buqësisë, në mënyrë që të arrihet saktësimi i diagnozës. Po komunikoj publikun në një rast emergjence që të informoj dhe të sensibilizoj publikun për shfaqjen e një sëmundje, e cila quhet në terminologjinë shkencore që dermatoza nodulare e gjellit, nësa në emërtimin e njohur praktikisht quhet lija, është një sëmundje që është identifikuar para sa kohë në shtetet e rajonit tonë, e shenjat janë të dukshme. Ajo çfarë i kërkoj publikut është kjo: gjithë prodhuesve, fermerëve dhe konsumatorëve, secili që ka një shqetësim për kafshën e tij, duhet të kontaktojë me mjekun më të afërt të zonës ku jeton. Me mjekun e drejtorisë bujqësisë, me mjekun e AKU-s, me mjekun e pushtetit vendor, me veterinarët praktik që janë të njohur, dhe është një sëmundje që ato jo me shumë vështirësi identifikojnë. Pra puna parë aty është informimi i mjekut dhe pastaj ki informacion për tyre për cilët dhe e shkojmë drejt saksimit të diagnozës aty ku shfaqen. Ndër të tjera, drejtori i buqësisë thotë se duhet të ndalohet automatikisht lëvizja dhe tregu i kafshëve, sidomos në tregun e Milotit, pasi do të jetë dhe një task force organizuar nga Ministria e Buqësisë, e cila do të penalizojë tregtimin e tyre, kjo si një mënyrë për të parandaluar përhapjen e sëmundshmërisë. Ndërkohë, si mas preventive paraprake është pengimi i lëvizjes së kafshëve. Kur themi lëvizje së kafshëve, edhe lëvizje në mënyrë fshatit apo nga ferma në fermë, por lëvizja nga ferma në treg dhe nga tregu në thërtore. Që sot edhe nesër mes në tregun e Milotit janë të vendosur mjekët e pushtetit vendor dhe mjekët e drejtorisë bujqësisë, mjekët veterinarë. Aty do të jenë edhe policia e rendit publik dhe policia e çarkullimit rrugor, që do të pengojnë. Masat i kanë programuar ata, por unë duhet të informoj publikun që tjetë i kujdeshëm, mos dalin treg, për shkak se me të urdhën që ka dalë nga ministrat, kafet mund konfiskohen, mund të sjellë pasoja ekonomike për ta. Ndër të tjera, Leshi bën me dije se kjo sëmundje nuk përbën asnjë rrezik tek njerëzit, por tek blegturia dhe shëndeti i kafshëve. Në qarkun e Lezhës mësohet se nga inspektimet e kryera, deri më tani nuk është konstatuar ndonjë rast i tillë, megjithatë masat parandaluese janë të domosdoshme.